do të kemi në lidhje të drejtë për drejta, apo e kemi që tani, Elbenita Kajdasin, sopranon ton. Deshe një bukuri plus? Ja, dhe një tjetër. Elbenita, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kam vetëm një pyetje, dhe po deshe pastaj mbyllim intervistën. Për të kapur shishet e verës, duhet i lexosh gjithë librat? Gati, ende s'kom rria të të saku, po qatë regull e kemi. Dhe pytja tjetër është, në basë qumshit, ke filluar që esë është verë apo libra? Dyja të bashkë. Dyja bashkë. Unë të kam shumë për zemër, jashtë zakonisht për zemër dhe të kam djegur me shumë vëmendje gjithë këtë karierë, domethënë, dhe kam përshtypjen se je yll në ngjitje, domethënë, je akoma shpejt për t'i vënë pikën. Uroj që kariera jote të jetë si e Invës, të jetë si Ermonelës, që vjen një moment që ngjiten lart dhe nuk lëvizin që andej, domethënë. Faleminderit. Uroj dhon të njëjtën. Megjithatë ka kap një periudhë pandemie dhe me siguri është e rrallë tani ngjitja në skenë, apo jo? Jo, në fakt unë jam me një kontratë rregull në teatrin e Hamburgut, po. Na në skenë po ngjitemi, por pa publik, sepse po realizojnë video ndryshme dhe edhe po streaming në për televizionet këto. Edhe po kemi në fakt ma shumë punë se sa që kemi pasë për para, sepse me ngjizu si shduke nuk është ta ke letë. Po, për momentin, shkoqet gjithat janë të anulluar dhe publik nuk ka. E kuptoj, pra, ju jeni paka shumë si shfaqja e parë që bëri për këtë vit për të hapur sezonin La Scala, pra që e vendosi skenën aty ku qëndron dhe publiku, o që në karikët e vendosin skenën. E vërtet. Është gjithmonë duhet kemi distancë, 3 metra me njëri tjetërin, edhe në momentin që nuk këndojmë, duhet gjithmonë ta vëmi maskën. Janë disa regullat që me të vërtet është që mështirë me punu, po që nuk po ndalemi, nuk po dorëzohemi, për momentin jemi në lockdown, prej të shtunës, teatrit. Ashtu, a? Po, jemi në lockdown total, deri me 10 janar. Na i kanë dalu edhe provat, po të shohim se çka po ndodhë, si duket në Gjermani do të fillojnë edhe me vakcionimin prej javës tjetër. E, do më dhëmë pas ka dritë në fund tunelit. Elbenita, unë kam përshtypen që të kam parë dhe të kam djekur që urke qenë e refare. Me të vërtet? Po. Me gjitha të kuptohet, më ka të requr shumë vëmëndjen, mënyra se si është qasur ndaj karierës tënde Ermonela Jau. Më ka bo shumë përshtypje. Sepse, unë po e them copë, unë e njohë në mënyrë si përfaqshme ambientin e artit dhe të muzikës lirike. Po ka një gjelozitë të mërshme mes jush. Dhe nuk para gjenë solidaritet të asaj lloj për mase. Ermonela është një gocë e jashtëzakonshme, është gocë e mirë, duhet ta them këtë gjë. Por fakti që ty të përkra, mua më kujtoj një episod të jetës Ermonele, si nuk e di ti e di apo jo. Kur ajo ka ardhur, në basi filloj të zhvillon të karierën e saj jashtë Shqipërisë, pra pak e shumë si ty, kur ka ardhur këtu të luaj në opera, dhe më në Mosga Boj ka ardhur për Toskën, apo për Traviatën, nuk jam shumë i sigurt, i prishën fustanin në Tiranë. Dhe ja kam prish, po të themi, 2 orë, 3 orë pare se dilte në shfaqje. Me rëmend në qa halli e vunë, në qëfar si klipi. E di këtë histori. E di në këtë histori. Dhe kur e shoh që mbështet një tjetër kolege, një tjetër soprano, më bëhet zemra malë se më duke si kur atë fustanin po e rrugullon nga fillimi. Unë kom shumë gjana, unë atë shumë gjana kom me thonë për Ermonelin, sa vësoj nuk do të mjaftonin asë minutat, sepse unë e di që në këtë profesionë dhe mesin sidomos tek një shqiptarë po shumë gjelozime zveti, por me të vërtet dë betohen që unë nuk e ndjej asë faka gjelozi, asë nuk më interesën të pare, njësoj si kurse qysh është Ermonela, besoj që njëri jo duhet jetë i knaqen me vetë vetë, duhet jetë me një pikë ku është i plotësum, edhe duhet me kuptu gjithë se se, që se cili e ka riskun e vetë, se cili e ka drejtimin e vetë, rrugtimin e vetë, dhe unë në fakt asë pak nuk e pëlqej këtë gjelozi ose këtë i natë që e kanë në zveti,
Por Monila ka një shpirt aq i postë, një shpirt aq i bardhë. Monila nuk është, unë nuk jam i vetmi person që Monila i ka ndihmuar. Monila ka ndihmuar edhe shumë këngëtarë tjerë, po të cilët nuk e përmendin, ndoshta edhe nuk janë mjaftueshëm falënderues prej saj. Po që unë do të jem falënderuese përderisa dheu të mbuloj, sepse Monila për mua është s'pari një inspirim shumë i madh. S'dyti Monila mua ka zgjatë dorën në momentet më të vështira të jetës tan. Edhe s'ka më shumë çka më thonë, është atëre. Më thuaj diçka që më thuaj diçka që ka të bëjë me ty. Ti vjen nga një familje muzikantësh apo jo. Jo, fare. Unë vjen nga një familje normale, pa mos qenë diçka shumë e madhe, babin e kom arsimtar. Bukur. Të gjeografisë, unë familja ime vjen nga Drenica, nga Klina e Mesme. Okej. Okay. Por unë jam kom lind në Mitrovicë dhe fëmi tjerë, se për shkak në atë kohë, për shkak të varfnisë madhe janë detyru me zbrit në qytet. Edhe unë jam rritë Mitrovicë, kurse babin e kom si shtash arsimtar gjeografisë, jemi gjithsej 7 fëmi, 6 vajza një djallë. Mamin e kam një mamë të mrekullueshme, një nanë që s'kam koment për to, është mrekulliave. Dhe jemi një familje shumë normale. Në padyshim jeni familje normale, po me sa kuptoj, jeni mundu gjithë që të krijoni ekonominë e familjes. Pra, nuk keni pas turp me punu, domun. Absolut, pse duhet këtë njeriu turp me punu? Unë besoj që me punu është gjoja më e ndershme që njeriu mundet me bë, dhe është më mirë me qenë punëtor dhe me punu se sa me u bë bardh dikujt tjetër ose ku e diun. Edherina, se ne po shojmë edhe fotot, jeni me të vërtet 3 edhe 3, 6, 7 fëmi, 7 vlezë dhe motra? 7 fëmi jemi 6 vajza edhe një vlo, nuk e di se cilin foto po e shifni se... Po, është ajo foto ku jeni gjithë bashk. Një foto familjarë është. E, okej, atër po, jemi 6 vajza dhe një djallë. Dhe normalisht do të jetë qefi madh të bëhet në një festë tek shtëpia juaj, tani me kushtet që kanë caktuar këta të pandemisë, si nuk lejohen më tepër se 10 vet, do të jetë hall i madh, po se unë jetoj në Gjermani, motra e dytë jeton në New York, Mergimia është avokate në New York, është një motër për cilën jam shumë krenare. Wow. Kurse motra tjera janë në Kosovë, njëra mirret me dhe aktivizimin e minave dhe bombave në për Kosovë që ka me i tende pri luftës. Mirjeta, Fitoria është pianiste, Razita është duke studuar për nani, Laura për mjekësi, e bardën e kemi vlon matë voglë është princi i shpisaj, po pretendon me omar me futbol të shojmë se që ka vëndonë. Dhe më thënë, prindit e tu dhe tjenë njerëzit më të lumë të rëmbot, dhe më thënë. Janë. Pra, i bje që ju keni punu të gjitha për të mbajt e konë, prandaj, ajo foto që ti e duke shqitur qumë është, nuk është një foto e skamjes, është një foto e punës? Jo, absolutisht jo. Une, kur jemi, dhe më thonë, nuk kemi qenë, ne si familje nuk kemi qenë në asë një moment, ose të faktën nuk e kemi kuptu prej prindve tonë, në asë një moment që jemi në një skamje, ose jemi vartë një fatale. Po. Sepse gjithmonë kemi bërë diçka, gjithmonë kemi bërë diçka. Gjithmonë kemi punu diçka, unë një fëmija maj madhë, ndështë ta më karo borra për shumë gjana ma shumë. Po gjithashtu edhe Mërgimja, motra e dytë ka punu. Ne gjatë studimeve kemi punu vetë, kemi shkollu vetë, se kemi ditë që babi me një rokë parsime, ka qenë në më të nështë, me Prishtinë, dhe është dashë me shkumë Prishtinë, me jetu edhe me studiu. Edhe gjatë gjithë kohës kemi qenë dzojat e punës vetë. Mërgimja, kur ka qenë e vogël, motra e dytë ka shqit edhe rosh për para shpisë. Kemi pasë rosh shumë shpe, edhe ka shqit edhe rosh ose ka punu të djali agjës në dyqanë, e ka punu për 1 euro orën, po nuk e kemi pas problem, se e kemi qenë fëmijë, qa ka mujtë, ajo s'ka mujtë shumë me punu, po diçka ka bo sa me kontribu, diçka për shpe. Edbenita, në lidhe me historinë e kësaj fotos, ku shihesh me shishën e i qumshit në dorë, ti ke shkruar në rrjetet sociale, se ta ka dërguar dikush, dhe ti u riktheve pas në kohë, duke përjetuar thuaj se të njëtat emocione me atë periud, ti e mban mend se në çfarë momenti shkre për kjo fotoja, dhe se si ka qenë situata? Momentin që e kom marrë atë foto, unë e kom fillu me qajtë se mu ka kujtu komplet momenti i asaj foto. Edhe mu ka kujtu koha kur unë e kom... Ajo ka qenë një foto që ma ka dërgu Iliriana me sotën, ajo është një qift që janë martu, po ato 2-3 ditë. Edhe kjo video është realizu kur unë e kom dërgu qumshtin në ditën kur është zakon nusja me dalë me pshi o borë.
A, e kuptoj, e kuptoj. Ka qenë dita e tretë e dorsmës, ose dita e katërt e dorsmës, edhe ka qenë një diçka shumë e madhe, atë nuset kam pas rëndësi shumë të veçantë, dhe kam pas ato traditat, zakonet e veta, ditë mas dite se çka me bo. Edhe unë kujtoj, a ditë kërë e kom tërpu qumështin, po nuk e moj menë që ata më kanë ingjizu, nuk e kom përcetu atë gjo. Edhe e kujtoj që kërë e kom tërpu qumështin edhe nusja ma ka marë dorën, që shi marë nuse dorën, edhe moj menë i Lilianën shumë mirë në atë ko. Edhe për mu ka qenë me të vërtet, se di, një emocion i pa përshkrushëm, një emocion i pa përshkrushëm, sepse e kom kujtu në fakt komplet fininin me atë foto, e kom kujtu shumë momente që nashta s'kanë qenë shumë të knaqshme, po kom kujtu momente që me të vërtet, është shumë e thjesht, në kemi ditë me u knaqshme ato pak se qka e kemi pas. Edhe shihet edhe në sytë e tu, në foto, që ke një lumturi, një dhe si fmi, duke që je fmi i knaqshur, i lumtur me atë që po bënë. Pa e këtë një knasin e mojtë, sepse ka qenë me njerë mas luftës dhe ka qenë një lumëturie mojtë që jemi këtë një shpite tona dhe pse ka qenë rrash me tokë, ka qenë një knasin e mojtë që kemi shpëtu prej luftës, është një emocion një lumëturie pa përshkrushme. Sa ka ndiku fakti që e rritë në Mitrovic në qytetin e muzikës, në qytetin e rock'n'rollit? Ti ke kalu të këtë muzika klasike, por nuk besoj se që në fillim ke kënduar një arje. Në fakt, unë jom njësë në drejtimin e muzikës me komplet muzik tjetër, unë jom ma shumë, kom këndu si të mi muzik populore shumë, muzik tradicionale, kom vjetra. Banë vëndë një këngë populore? Që e këndojë më shpesh? Po me të vërtet populore, jo këto populore që i qëmi tash. Ja, këptojme, këptojme. Kanë qenë këngë të një qmijës që unë i kom dashtë shumë, jashtë të kone shumë, edhe... E dehun jam, ose ma falat busqeshe, janë të kom me cilat jemi rritë në Mitrovic. Une personalisht, kur që se ma vonë, babi më ka drejtu me shumë shkollë muzikës, po në ende nuk e kom ditë se qka mundet më nësijet shkolla muzikës, unë nuk e kom pas i din se qka është opera, ose këndimi muzikë klasike, ose një simfoni, ose një vepër pianistike. Dhe pasta jo më orientu edhe me njere kom pas e qka është dhe kom fillu me hullumtu ma shumë edhe kom gjithë vetën shumë ma shumë atë. Po gjatë po që unë e kom studiu në shkollën e mesme të muzikës, unë gjithashtu kom qenë pjesë e Rock School, Music Rock School, Mitrovica Rock School, që është tani Mitrovica është muzike rockot, që është nga e Don Ramadani, Zona Abaze, dhe aty kom shku të njëtë në ko. Po kur e pas që nuk kom shkon dy zhandre për një herë mi këndu, e kom lanë rockon edhe kom zhjetë të mamë muziken klasike. Tani, sot jenë muzik klasike, sot si këngtare lirike, e ke më letë Verdin, Puccinin apo Wagnerin? Verdi, Puccini edhe Wagner janë tri botat ndryshme. Po përndaj po të apë i pyët janë, këtë e di. Shumë e vërtet, Wagner është një kompozitor cilin unë e kom këndu, kom marë pjesë në tri operat Wagner, po me rolet vogla, sepse Wagner duhet t'jesh një soprano shumë dramatike për këndu Wagner, gjë që unë nuk jam. Dhe, bi gjitha operat e Wagnerit janë kaj gjata sa t'je njës adolescente dhe i mbaron në moshën e pensionit, dhe më se smarojnë kur. Zigfrid, kom këndu Wald Vogel, kom këndu Tannhäuser Hirt, dhe parë si falë Blumen Mädchen 1, Vajza e Luleve nr. 1. Janë rolet vogla të cilat i kom këndu në nga Wagneri, por Wagneri nuk është bota i nëmë, janë shumë keq, po janë rolet vogla cilat i boj, po nuk do të vi asë njëherë të rolet e mdoja të Wagneri, sepse janë për soprano dramatike. Puccini është dashnia jam e parë edhe shumë e madhe, sepse me Puccinin, unë e kom studiu në fakultet në Kosovë, kom këndu shumë Puccinit, gjë që nuk ka qenë e duhur në atë moment, po unë e kom bo. Kurse Wagneri është një kompozitor cilin tash vonë kom fillu me këndu, rolin e Nanettës ose Violetës, Puccinin edhe Wagnerin i kam shumë kompozitor dashtën, po për mu, kompozitori maj dashtën edhe maj shëndetëshën për zanin është Mozartin. Edhe ku me disë të qka bojnë, gjithmonë këthejmë të Mozartin. Atere, unë këtu kam një... Ne kemi në emision një djallë Malsiz Jakovës, juhet Alban Musa, dhe më erdhi me fshesë, se do që të nxjerri nga studio, sepse kam hyrë në orarin e ti, kuptonë apo jo? Kjo është shumë e vërtet, po Daniel Benitën të alëm pa Igor në papytu për iniciativën e operas në gjurën Shqipe. Sepse duhet të të bëjë një gjë specifike në këtë loj iniciative që ke. Në vitet 70-80, në Shqipëri, Shoku Enver mori për siper që gjitha operat i përkthente, dhe ne i kemi dëgjuar në Shqipë operat klasike.
Por kjo është parë si shenjë represioni. Sepse në atë kohë edhe censuroheshin operat. Për shembull, kur ishte në i prift atje, ose në i murgesh, ne bënim laik, që mos të bënte përshtypje. Tani, ju keni një tjetër iniciativ që duke sikur ngjan me këtë, që ti përkthejmë operat në Shqip, domethënë. Absolutisht jo. Prandaj, prandaj. Absolutisht jo. Ma thuaj shpejt, sepse unë u mundova që Albanin ta zbus edhe me mimikën time, por nuk peja dalë dot, domethënë. Më ri me fshesë. Po mirë, i thuj Albanit që mundet me mësu diçka nëse është interesu. Opera në gjuhën Shqipe, unë e kom marrë si iniciativë me i përkthy historjet e operës. Absolutisht, sepse ne nuk kemi zot në Kosovë as një operë në gjuhën e huj, ose çfarë do të qoftë ajo me vendos. Kenseli dhe ma me përkthy ato komplet edhe me qitë gjuhën Shqipe. A, ti thuj që kur ta shofim, të ketë të jetë me titra? Jo, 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 është thjesht, unë e kom marrë iniciativën që me i shpjegu në gjarjet e operës. A, e kuptoj, e kuptoj, tramën, tramën. A, e mora vesh. Dramën, tamam, gjarjet, që ka ndonë prej fillimin dhe i fund, sepse unë kom studiu në Prishtinë edhe e di se sa fështirë ka qenë me gjithë material. E, qarë, edhe prandaj e kom marrë këtë iniciativë, po nuk ka të boja absolutisht asë gjë me... Jo, se thashë se mos do në e këndoje në Shqipë, dhe më thënë edhe... Jo. Që ne kemi opera tona, por gjithsesi, domethënë tash. Po ai di patjetër, po jo, kjo është thjesht me i shpjeguar ngjarjet e operat që studentat me pas më shumë informacione, sepse ka opera që në Prishtinë ashta nuk i njohin as emrat, që janë këtu janë jashtëzakonisht shumë të famshme. Edhe prandaj kom vendos ato se çka i kom interpretuar, ne me i shpjeguar ngjarjet tamam në mënyrën se çysh unë studioj këtu gjatë gjithë kohës me regjisor ndryshëm, me pianist ndryshëm, me këngëtar ndryshëm, edhe me sjell pak eksperiencën time se qysh është këtu, për me pas studentat ma shumë informacione. Po jo me përkry komplet operën, sepse është punë shumë e madhe ajo. Elbenita, të përqafoj, të pres në Tiran, të pres në Tiran, edhe ora është dikute 96 minuta, është e përshtatshme për një gotë roze që e ke në kraun të në të majtë. A, sotë më ke bohorë, sotë me këtu vera, më ke bohorë. Jo, pëlqeu shumë, aty në shtëpinë tënde, ose është dikush që ka probleme alkoolin dhe ja vë lart që mos të kapi, se s'ka mundësi. Jo, ne kemi qenë kohëve të fundit në Bordeaux në Francë me burrin, sepse atje kom pëndu violetën, edhe kemi bërë disa shishe, dhe veç që kemi vendosur ato, po nuk është e unë nuk e përdore shumë alkoholin për shkak se duhet kemë shumë kujdes për zanin. Po kur vjen ti kush na i mek ose diçka e qelim ka njëve. E kuptova, e duhet me vonë shkallët, tunge dashin, mirë pashin, shumë të falja.